Komisariati i Lartë i Organizatës së Kombeve të Bashkuara për të Drejtat e Njeriut me selinë në Gjenevë ka publikuar një raport për sistemin e përgjimit të bazuar në serverët dhe sistemin e ashtu quajtur Pegasus. Ky raport ngre shqetësime serioze për keqpërdorimin e teknologjisë në kurriz të shkeljes të drejtave dhe lirive të njeriut. Për këtë çështje do të kemi një lidhje direkte nga Gjeneva me gazetarin Bexhet Begu. Mirëmbrëma, Bexhet. Mirëmbrëma. Atëherë, cilat janë konkluzionet përfundimtare të raportit të Komisariatit të Lartë për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut, sa i përket të ashtu quajturit sistem Pegasus, përmes të cilit janë përgjuar gazetarët, mbrojtësit e të drejtave të njeriut dhe organizatat të ndryshme anëkanë botës? Raporti i Komisariatit të Lartë për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut, në bazë të të dhënave që kanë gjetur anëkanë botës, ka arë në përfundim se ka një shkelje masive të privatisë, por edhe të lirive dhe të drejtave të njeriut. Ky raport po ashtu thotë se keqpërdorimi i sistemit Pegasus apo i teknologjisë digitalizuar përmes përgjimeve duke arsyetuar në mbrojtjen e sistemit publik apo interesave publike dhe të sigurisë publike të shteteve, ka quajtur një keqpërdorim të madh duke shkelur të drejtat dhe veçmëtaritë legjitime të gazetarëve, të organizatave për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit, por të organizatave të tjera, të cilat janë veprojnë të organizata të pavarura. Pa ka pasur një përgjim apo përgjim masiv të grupeve të taktuara të cilat kanë ndikim shoqëror në shtetet të ndryshme të botës, dhe përmes kësaj ata janë shantazhuar në forma të ndryshme apo edhe më keq janë rrezikuar nga qeveritë autoritare të cilat grupe të ndryshme të gazetarëve të mbrojtjes të drejtave dhe lirive të njeriut, apo dhe grupe të tjera të organizatave të pavarura i konsiderojnë si rrezik për sigurinë publike të vendeve të tyre. Kush duhet të mbahet përgjegjës për këto përgjime të paligjshme? A flet raporti i OKB-s për këtë çështje? Raporti i OKB-s i konsideron, i vlerëson si përgjime të paligjshme në kundërshtim me ligjin e ndërkombëtar, dhe bën fajtor pikë së pari kompaninë e prodhimit dhe të shikjes së kësaj teknologjie, e cila nuk ka specifikuar qartë se deri ku mund të shkojnë përgjimet dhe çka mund të përgjojnë ato, dhe nuk ka pasur po ashtu një transparencë në shitjen e teknologjisë së këtyre përgjimeve në mes të kompanisë së prodhimit dhe qeverive të cilat kanë blerë sistemin e ashtu quajtur Pegasus. Po ashtu qeveritë përkase bëhen përgjegjëse duke keqpërdorur sistemin Pegasus, dhe Komisariati i Lartë për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit ka bërë thirrje edhe Këshillit të Sigurimit dhe Asamblesë Përgjegjëse që së bashku me qeveritë të tjera botërore të hartojnë një rregullativ ndërkombëtar i cili do të përkufizojë përgjimet përmes sistemeve të avancuara të digitalizimit. Zoti Begu, a ka raste konkrete të persekutimit të gazetarëve apo aktivistëve të pavarur si pasojë këtyre përgjimeve? Raporti specifikon dy raste të cilat tashmë në publik janë mjaft skandaloze, pra është rasti i gazetarit bielorus Roman Pastasjevic, i cili u identifikua përmes këtij sistemi se ku është dhe me cilin fluturim do të fluturoj, pastaj aeroplani i tij u devijua për në qytetin Bielorus. Ndërkaq rasti më eklatant dhe më shqetësues sipas këtij raporti është duke u zhvilluar tash për tash në Myanmar, atje ku një qeveri ushtarake, pra e cila rrëzoi një qeveri legjitime, e cila erdhi në pushtet përmes zgjedhjeve demokratike, është duke ushtruar një presion dhe është duke përsekutuar masivisht gazetarët, mbrojtësit e të drejtave dhe lirive të njerëzit. Organizata që qeveritare për tash ka etiketuar dhe familjet dhe bashkëpunëtorët e tyre në këtë shtet ku kemi një qeveri brutale, ushtarake. Ky raport i bën thirrje vendeve perëndimore, Këshillit të Sigurimit, po edhe fushive botërore, që mos të shmangin për të përfshihen detajisht për të hartuar një rregullativ botëror, pasi që tash gjatë ditës do bëhet ditur se si sak i shërbimeve apo përgjimeve kanë qenë edhe vetë presidenti francez Emmanuel Macron dhe mbreti i Marokut dhe disa qeveri të tjera botërore të cilat janë përgjuar përmes këtij softveri. Pra këtu mund të jetë një skandal i ri botëror sa i përket shpërdorimit të teknologjisë digjitale në raport me vërzhgimet masive që bëhen nga shtete të ndryshme. Bexhet, faleminderit shumë për këtë paraqitje. Faleminderit.